Kujtoje Zotin gjatë ditës, je kujtun nga ai. Por ti do thush për shembull, të begatofti madhi Zot, ti La ilaha illallah, e kujton ti atë gjatë ditës me shahadetin e madh. Ti thu subhanallah, i patmeta je i madhi Zot. Ti thu gjën e madhe të vyrën këtë botë, elhamdulillah, falënderime totalisht madhit Zot. Mirësi e madhe. Ti thu nga përmendjet e mëdha, Allahu ekber, Zoti është më i madh. Apo nga kërkim astaghfirullah, Zot më fal. Këto janë ezapi jot. Këto janë tujat. E çfarë u lodhe ti me këto? Je në makinë, thu la ilaha illallah, hyn shpi, la ilaha illallah, bashortja duke bërë ushimin, la ilaha illallah, në rrugë kur del nga xhumaja, la ilaha illallah, duke konsumu një macchiato, la ilaha illallah, duke parë një ndeshje, la ilaha illallah, elhamdulillah. E me radhë madhërimet që i takojnë madhit Zot, këto janë tujat. Fedhkuruni, adhkurkum, tha, unë ju kujtoj. A i s'kujton kështu me fjalë. I madhërishmi nuk kujton me fjalë të begatofti i madhi i Zot. I madhërishmi të kujton me risk e me lek. I madhërishmi të kujton me risk. I madhërishmi të kujton me shëndet. I madhërishmi të kujton bekim në familje. I madhërishmi të kujton me furnizim, me fëmijë, me mirësi. I madhërishmi të kujton me përkujdesjen e tij hyjnore. I madhërishmi të kujton të runë nga gjinafet. I madhërishmi të kujton të runë nga paksionet e këqija. I madhërishmi të kujton duke të hap dyer dhe korsitë e veprave të mira. I madhërishmi të kujton duke ta bëjë një jetë që ti të jesh brillant, që ti të jesh i nderuar, që ti të jesh i lartësuar, që ti të jesh i bekuar dhe kur mos ta humbësh nderin dhe lavdin, kur mos shposhtrohesh. Kjo është për kujdesi. Fedhkuruni adhkurkum. Sa më kujtoni, ju kujtoj unë shumë juve. Ju bëj një vdekje të lehtë, ju marr në xhenetin dhe fësijsinë time. Yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda. Ditën kur i merr të dashurit e tij, i gjithë mëshirshmi si miq të tij, të pret në xhenet në fësijsinë e tij të madhërishme. Fedhkuruni adhkurkum. Sa më kujtoni, ju kujtoj unë shumë juve, ju bëj një vdekje të lehtë, ju marr në xhenetin dhe fësijsinë time.